Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Zbulohet receta me rozmarin që forcon kujtesën, mbron në zemrën dhe ul tensionin me njëherë. Ajo vlerësohet jashtëzakonisht shumë për aftësinë që ka në përmirësimin e shëndetit mendor. Në mjekësinë tradicionale aziatike, rozmarina është përdorur prej shekuj si tonik për trurin, shëndetin e veshkave, heqjen e toksinave, stabilizimin e tensionit të gjakut dhe shëndetin e zemrës. Në këtë artikull ju do të mësoni më shumë se si të përgatisni një shurup ideal me rozmarin për të forcuar zemrën dhe normalizuar tensionin e gjakut. Përbërësi që juve do t'ju duhen janë 5 degë rozmarin, 3 limon të ndarë në feta, 1 litër ujë të ftohtë, 250 gram sheqer. Përgatitja: ngroheni ujë në një tenxhere dhe shtoni qumshtin, fetat e limonit dhe në fund 5 degët e rozmarinës të freskët. Në pamundësi mundet që të përdorni edhe të thatë. Zini derisa lëngu të shtërohet në gjysmë më litri dhe më pas, lëreni të ftohet me një anë. Pasi të jetë ftohur, kulloheni lëngun dhe futeni në një enqelqi të puthitur me kapak. Sasia e nevojshme e shurupit të rozmarinës. Çdo mëngjes duhet të konsumoni 20 ml ose një lugë gjysmë më gjelle me shurupin e rozmarinës. Shurupin duhet të konsumoni me stomak bosh. Vlerat e rozmarinës: rozmarina përmban disa substanca të mira për stimulimin e sistemit imunitar. Ajo përmirëson qarkullimin e gjakut dhe ndihmon me tretjen. Rozmarina ka përbërës anti-inflamator të nevojshëm për të luftuar astmën. Për më tepër, rozmarina shton furnizimin me gjak të trurit dhe kokës dhe si rrjedhoi ndihmon me përqendrimin. Rozmarina është një burim i mirë i vitaminës A. Nuk do të habiteni nëse aroma dhe shija e kësaj bime që rrisin kujtesën është e vështirë të të hiqet nga mendja. Ajo të sjell ndërmend pyllin, detin dhe po ashtu edhe një pjatë të mirë dhe të shishme. Kurdo që të jetë mundur, zgjidhni rozmarin të freskët sepse ajo është më superiore se rozmarina e thatë. Rozmarina e freskët duhet që të jetë në një ngjyrë të gjelbër, të ndezur dhe të mos ketë pika të verdha apo të errta. Historia e çajit të rozmarinës është po aq e lashtë sa edhe vetë bima. Kjo barishtë është përdorur që në lashtësi për t'i dhënë njeriu një kujtesë shembullore. Rozmarina konsiderohej si një kur ideale kundër mostretjes, dhimbjeve muskulare dhe problemeve me gjymtyrët. Acidi salicilik i cili gjendet tek çaji konsiderohet si paraardhës e aspirinës. Kjo është arsyeja pse çaji rozmarinës është shumë i suksesshëm në parandalimin dhe trajtimin e artritit dhe reumatizmës, kundër mikrobeve dhe baktereve. Çaji rozmarinës është i pasur me substanca të cilat luftojnë mikrobet dhe bakteret. Një kohës thjesht duhet të dini se çaji i rozmarinës është edhe i pasur me substanca të cilat janë ideale kundër problemeve të lëkurës. Vlerat shëndetësore të çajit të rozmarinës: forcon trurin. Çaji i rozmarinës përmirëson qarkullimin e gjakut në tru dhe performancën e tij. A i përmban një përbërës të quajtur acidi karnosik që është një antioksidant shumë i fuqishëm i cili mbron neuronet nga dëmet e shkaktuara prej radikaleve të lira. Kundër aromës së rënd të gojës,
Nëse vuani nga aroma e rëndë e gojës edhe pasi e keni larë atë, duhet të përdorni çaj rozmarine. Pini një gotë me çaj çdo mëngjes përpara se të dilni nga shtëpia dhe thuajini lam të mirë erës së keqe të gojës. Personat të cilët kanë irritime të mishrave të dhëmbëve si pasoj e larjes me furçë të fort, tashmë e kanë një zgjidhje. Ndaj rekomandohet që çajin ta konsumojnë më një herë pasi të kenë larë dhëmbët në mëngjes. Probleme shëndetësore. Çaji i rozmarinës është shumë i mirë për njerëzit të cilët vuajnë nga problemet respiratore. Ai ndihmon kundër bllokimeve të ndryshme, infeksioneve të të ftohtit, virozave dhe alergjive. Çaji gjithashtu ndihmon edhe kundër dhimbjeve të kokës që shoqërojnë problemet me rrugët e frymëmarrjes. Çaji i rozmarinës përdoret edhe për problemet me mëlçinë. Ekstraktet e bimës në veçanti janë shumë të dobishëm kundër këtyre problemeve. Si të përgatisni çajin e rozmarinës? Përgatitja e këtij çaji është shumë e lehtë. Përbërësit e nevojshëm janë një filxhan me qumësht, një degë me rozmarin të tharë ose një luk gjelle me rozmarin të njom, një luk çaj me mjaltë. Ndajeni degën e rozmarinës në 4 pjesë, 3 prej të cilave hidhini në një tenxhere me qumësht dhe lëreni të zjenë së bashku. Hiqeni nga zjarri dhe lëreni të nçëndrojnë së bashku për 5 minuta, gjatë të cilave duhet ta përzjeni lëngun vazhdimisht. Shtypeni copat e rozmarinës me lugë në mënyrë që të lëshojnë aromë të fortë dhe të çlirojnë vajrat esencial. Shtoni mjaltin dhe çaji është gati. Kujdes, njerëzit të cilët vuajnë nga pamjaftueshmëria e hekurit dhe anemia nuk duhet ta konsumojnë këtë çaj sepse ul aftësinë e trupit për të përthithur hekur. Ky çaj nga ana tjetër mund të mos jetë i mirë për femrat shtatzën dhe njerëzit të cilët vuajnë nga diabeti, të cilët duhet që të konsultohen gjithashtu me një mjek. Përmirëson aftësinë njohëse. Shpesh rozmarina është e lidhur me performancën më të mirë të trurit. Studime tregojnë se ndoshta përmirëson performancën fizike dhe cilësinë e kujtesës. Pirja çajit të rozmarinës në mëngjes mund të ndihmojë në rritjen e fuqisë mendore dhe përqendrimin dhe njëkohësisht mbështet tretjen. Tradicionalisht rozmarina është përdorur për të ndihmuar dhimbjen e muskujve, përmirësimin e kujtesës, forcimin e sistemit imunologjik dhe gjithashtu të qarkullimit të gjakut, si edhe ndihmon në qetësimin e stomakut. Shtoni një filxhan me çaj rozmarine pas ngrënjes për të ndihmuar tretjen dhe për të lehtësuar kështu dhimbjen tuaj. Rozmarina ka efekt antiinflamator për njerëzit të cilët vuajnë nga artriti, dhimbje muskulore dhe stëmundje të tjera inflamatore, si edhe ata të cilët duan të ndihmojnë në uljen e inflamacionit trupor. Pirja çajit të rozmarinës mundet që të jetë dobishme. Ndihmon sistemin tuaj imunitar. E pasur me antioksidantë, rozmarina ndihmon sistemin imunitar të luftojë radikalet e lira në trup dhe kjo ndihmon në luftimin e shumë sëmundjeve dhe infeksioneve, si edhe në relaksimin e tensionit. Përdorimi i çajit të rozmarinës gjatë sezonit të gripit dhe të ftohtit mundet që të forcojë sistemin tuaj imunitar. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.